Me gjitha të, unë mendoj që bëhet fjalë për, të me thonë, 29 dhe 10, 12 vjeç, unë mendoj që ka pa tjetër një rast pedofilie edhe abuzimi. Nuk është të thënë edhe një herë që abuzimi seksual të kryhet pa tjetër me penetrim. Prekje, ngacmimi, joshja, miklimi, janë gjithashtu pjesë të abuzimit, që një 29 vjeçar mund t'i bëjë një fëmijë 12 vjeç. Ajo që është e sigurt në këtë histori është të tre këta persona adult, babai, djali dhe mamaja, por edhe pjesëtarët e tjerë të familjes që kanë qenë jashtë dhe nuk e kanë kuptuar, janë padyshim përgjegjës. Pse vin këto raste, Jacqueline? Se bashkë doja të ndaleshim lidhje me këtë pikë. Shumë komente dhe shumë qytetarë shpreheshin që ka të bëjë me faktin që këta njerëz janë të paditur, pra, në rastin konkret nëna apo babai i djalit 29 vjeçar, pra nuk kanë informacione mjaftueshëm, shpeshherë nuk dinë edhe si të veprojnë në këtë rast, sa të zot janë për të prindëruar. Ka disa pyetje që mbrien në këtë rast. Para sa të përgjigjesh Xhaku, do të jap një mendim tim që nuk ka ndarje diferenca mes zonave apo mes shtresës se kujtit i takojnë familjet apo prindërve. Nuk ka një ndarje saktë, ka ndodhur zonat rurale apo zonat urbane, tek arsimuarat parësimuar. Besoj nuk ka shifra të cilat e diferencojnë se ku ka ndodhur më shumë raste të tilla se duket sikur zonat rurale përfshihen më shumë. Urbane është shumë më vështirë që të shfaqet dhe të tregohet dhe të flitet sepse zonat rurale. Në zonat urbane po sepse intensiteti i jetës është shumë më i madh. Po, po nga ana tjetër besoj denoncimet janë më të lehta për të realizuar. Gjëra të cilat izolohen, edhe nëse familja e kupton që ka ndodhur një abuzim me vajzën, nuk preferon ta denoncojë për shkak të gjithë për të turpit dhe se çfarë do ndodhë mbrapa, ndërsa në zonat rurale pastaj kur bëhet shumë më madhe dhe kuptohet që gjithë komuniteti e dinë dhe durojnë që ta kallëzojnë në mënyrë që të lehtësojnë sa do pak dhimbjen e tyre. Por, ma besot, pakte nga të dhënat dhe analiza që unë kam parë deri më sot, nuk ka një ndarje të qartë mes zonave rurale dhe zonave urbane, pavarësisht se shpesh është më e dukshme në zonat rurale se sa urbane. Por të siguroj që mund ndodhë me të njëjtin intensitet edhe në zonat urbane. Por, kamuflohet më shumë. Nuk ka një dallim shumë të madh mes familjeve të varfra të mesme apo të pasura. Kjo do të thotë që ndonse të ardhurat në familjet e kamura janë më të larta sepse punësimet e tyre janë më të mira, sepse edukimi i tyre është më i ngritur se sa edukimi i familjeve që vinë në rrethe, kultura është një tjetër element i cili i mungon zonave urbane të Shqipërisë dhe zonave jo urbane. Ne kemi një problem kulturor dhe ky problemi kulturor ka të bëjë edhe me profesionistët. Pra nëse ne nuk kemi profesionistët e duhur, nëse ne nuk bëjmë strategjitë e duhura, nëse institucionet nuk përgjigjen, nëse institucionet nuk e bëjnë punën e tyre, nëse njerëzit nuk denoncojnë një krim sepse mendojnë që ai krim nuk ju përket atyre, por i përket asaj familje, atëherë situata jo vetëm që do shkojë kështu, por edhe do përkeqësohet, do mblidhemi prapë për një ngjarje tjetër kaq makabre. Shpresojmë që jo, edhe pse në fakt shpeshherë rastet sa vinë edhe janë më të rënda. Denis, diçka edhe për ta përmbyllur ndoshta fati i djalit, nisur edhe nga argumentet që ai vet ka ngritur. Para se ta mbyllin, që është shumë rëndësishme, asnjë shoqëri nuk është imun aq më tepër shoqëria shqiptare me problemet që e karakterizojnë dhe që ka. Po, avokat. Po, po, urdhëro. Atëherë, duke qenë se jemi edhe në këto minuta të përmbyllur, se një fjali do doja në lidhje me fatin e djalit, si është shprehur edhe gjykata, por edhe argumentat që keni ngritur ju vetë si pala që doni të mbroni pra të akuzuarin tuaj 29 vjeçarin, cili mund të jetë fati i djalit, nisur nga ajo që ju keni ndorë provat që nga ana tjetër ka edhe pala që ka ngritur akuzat denoncimin. Unë siç e kam thënë edhe në disa prononcime të tjera që kam bërë në media, po, kam thënë që dhe kam treguar që gjykata e shkallës së parë të jurisdikcionit përgjithshëm Korçë ka lënë nën efektin e madh sigurinë personal arrest në burg të mbrojtur në Bremeje. Po kështu ka vlerësuar si të ligjshëm dhe ndalimin e tij të kryer në flagrancë. Qëndrimi jonë në këtë gjykim ka qenë në dy pikpamje, për zhduriale, për vlerësimin si të ligjshëm të ndalimit dhe për caktimin e madh sigurimit personal atë të arrestit në burg. Po di referohemi kodit procedurës penale, konkretisht në 253 kodit procedurës penale, në rezulton që ndalimi mund të kryet vetëm në rastet ekstreme, kur organi procedues ka indicje ose të dhëna që personi ka rrezikshmëri për të larguar ose për të shmangur hetimin. Në rastin konkret, nga ana e të mbrojtur bëmes, apo është kontaktuar nga ana e punojësve të policisë, ai është paraqitur në ambientet e komisariatit dhe ka dhënë shpjegimet e ti. Po kështu dhe masa e sigurimit e taktuar ndaj ti është masa me ekstreme, duke qenë para faktit që deri në këtë moment kemi vetëm tre deklarime. Deklarime të cilat janë në kundërshti me njëra tjetërën. Pra, deri në këtë moment nuk kemi një provë shkencore apo shkresore që të vërtetoj
ekzistencën e kryes të veprës penale nga ana e të mbrojtjes së mendjes. Dhe në tilla rrethana, mendoj që gjykata e shkallës parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Korçë ka gabuar në vendimarrjen e saj. Ne do të ushtrojmë të drejtën tonë të ankimit në gjykatën e apelit të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë, duke pasur edhe pretendimin që mundet të garantohen edhe provat të tjera deri në momentin që do të gjykohet në gjykatën e apelit. Qartë, avokat, unë dua të të falenderoj, duke qenë se jemi edhe në limite, po, të falenderoj, bëm një përmbledhje në fakt asaj që patjetër janë edhe argumentet tuaja në këtë rast për të mbrojtur 29-vjeçarin. Një fjalë të fundit edhe nga Adelina, në cilën e kemi në Skype, ndoshta kujdesi që duhet patur nga familjet në momentin që marrin vendime të tilla për të bashkëtuar edhe me fëmijët e tyre në të njëjtën çati në këtë rast. Shkurtimisht. Siç e thash pak më përpara, jo vetëm kur merren vendime të tilla, po edhe brenda familjes duhet një farë diferencimi. Vëmendja e madhe ndaj abuzimeve seksuale, se jo gjithmonë shfaqet me simptoma nga fëmijët, apo janë të aftë i tregojnë. Raste specifike mund ketë disa simptoma që janë pa gjumësi, agresivitet, pa një sildje, me një herësh me ndryshuar dhe këtu është për treguar vëmendje, dhe për pashtë dhe qëfar ka ndollur. Por në të gjitha rastet e tjera, gjithmonë sugjerojmë që kur bëhet fjalë për dy gjini të ndryshme, edhe nëse janë motër dhe vëlla, dhe ka një farë diferencë 3 vjeçare, diferencë moshore, 3-4 vjeçare, e mirë është të flenë në ambiente të ndryshme dhe jo në të njëjtin ambient. E qartë. Adelin, të falenderoj që ishe në vizionin e pasdites, Zhaku, dhe Mirëvit, falenderoj shumë që ishit dhe u bashkuat në këtë temë.